Kosovës. Kam në lidhje të drejtë për drejtë profesorin Sadri Ramabaja, profesor i marrëdhënieve ndërkombëtare, për të diskutuar për këto zhvillime. Zoti Ramabaja, mirëmëngjes. Mirëmëngjes nga Prishtina. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi, një vit nga Banjska, duket se deri diku komuniteti ndërkombëtar e kishte harruar, u kujtua pak vetëm pas daljes së akt akuzës dhe interesimit të mediave në fakt për një koment rreth saj. Por një vit i plot që nga përpjekja më serioze pas 24 vjetësh nga ana e Serbisë për të krijuar realitete të reja politike në veriun e Kosovës, për të aneksuar pra të pjesë të Republikës Kosovës. Dhe gati thuj se një vit përpjekje të bashkësisë ndërkombëtare për ta futur në çelim këtë akt që duket se nuk Serbia nuk e ka kryer pa një sinjalizim të qartë nga çarqet veçanta se mund ta bëj dhe një lloj tumirje e këtij akti duket në sipërfaqe tashmë se ka ekzistuar. Kjo është pjesa më e errët që është e vërteta. Këtë akuzë hedh në dritë dhe unë besoj se gjatë procesit do të hedhë edhe më shumë faktin se ka qenë implikuar komplet shteti serb. A këtë akuza nuk mund të hedhë dritë se shteti serb ka pas sinjale edhe nga një pjesë e komunitetit ndërkombëtar, respektivisht nga diplomat edhe të bashkimit evropian. Por fakti që në këtë akuzë thuhet se kërkoj aneksimi, aneksimin ku do të aqonin ata nëse do t'ja bashkonin Serbisë? Pra, indirekt, a nuk implikohet edhe vetë shteti se... Jo çdo individ mund t'i bashkojë një copë një shteti tjetër pa djeninë e shtetit tjetër. Sakt keni drejt, kjo është e qartë. Prandaj dua të them që do të ketë gjatë këtij procesi implikime shtesë, sepse sipas marrëveshjes së Kumanovës, ka qenë i obliguar KFOR-i që të ruaj pa prekshmërin e integritetit territorial të Kosovës. Nërka që pikrisht KFOR-i ka dështuar dhe pranimi i dështimit të KFOR-i do të ishte një goditje madhe për këtë strukturë dhe në fakt do të hidhte në dritat që ka e pohova pak më heret, se ka pasur marveshje të fshet rrëth kësaj qështje. Në gjashëm, si që kam pohuar edhe në studion të uaj, më heret, për mundësinë një marrëveshje qysh në Rambuje në vitin 1999 mes segmenteve të veçanta që flisnin në emër të UÇK-s dhe shërbimeve të ndryshme të shteteve me ndikim në Bashkimin Evropian e Serbisë. Nuk ka si shpjegohet ndryshe qëndrimi, pozicionimi i bashkësisë ndërkombëtare rreth veriut të Kosovës, tolerimi i përmbledhjes pothuajse që gjithë të bandave kriminale në atë pjesë të Republikës, tolerimi i saj për ta shndruar në Eldorado të krimit atë zonë dhe në një mënyrë ose në tjetër dakordimi gradual, respektisht dorëzimi politik i qeverive në Kosovë, duke cilësuar ma dje në ekstrem edhe si një mansland, atë zonë të paqeverishme. Kjo fletë shumë dhe besoj që gjatë procesit mund të dalin edhe elementet tjera të inkriminimit, për cilat dhe duhej që të pregaditëshim si opinion se mund të ngritën edhe padi penale. Tani, për da sjaruar pak këtë pik, dakordim mes shtetesh, mes aktorve të ndryshëm, brënda shteteve, mes kujt, mund t'ishte kujt dakordim, dhe është ajo që farë diskutuar shumë për shkëmbimin e teritoreve, në një skenar të tilë, po me dojnë atë për që farë. Unë kam parasysh se në Rambuje mund t'jetë pregaditur pikrisht një loj pranimi në heshtje i ndarjes së Kosovës në këtë përmas, por duke e ngjizur bërthamën, si të thush, të këti
vendimi politik dhe duke bërë të pranueshëm pastaj spari për qytetarët e Kosovës, gati thuajse sikur personi, individi kur kohë gjatë lëngon nga gangrena dhe pajtohet ta heqë një pjesë të gjymtyrës së tij, me kusht që pjesa tjetër të jetë mbetet e shëndetshme. Dhe segmentet veçanta, si që thash, që flisnin në emër të UÇK-s, që në Kosovë i trajtojnë si eronjë e tjere tjere. Tashma, pikrisht, koketimi me këtë pjesë të krimit, formimi i listës sërbe si bardhëse e këti projekti, u morë vesh në kryetari kësaj liste e mori përsi për se ka qenë boshti organizimit të saj, në akt akuz dalin në si përfaqe ma dje për fatkeq se një pjesë e mirë e armatimit është blerë me bugjetin e Republikës Kosovës, shini dhe në qëfar absurdi shkohet, nuk ka pasur asnjë kontrol se ku shkojnë bugjeti që është ndarë për të ta zëmë për shkolla, për ambulanta, për fusha sporti e tjere tjere, mungojnë fushat e sportit që janë projektuar e tjere, dhe në këtë mënyrë është pregaditur si të thush akti që të jemi në para akti të kryer. Nuk ishte rastishme pastaj hedhja në tavolinë e variantit për ndarjen e Kosovës në emër të shkëmbimit të territoreve. Dhe për fund, hedhja në tavolinë dhe idesë për t'ja lënë këforit qeverisjen e Veriut, sepse është një i pa qeverisëshëm, është një nimanslant. Gjitha këto flasin se ka pas në tavolinë marrëveshje të fshehta. Po pra, po duket pak kështu të e vështirë për tu besuar 25 vjet më parë kur u bë ajo marrëveshje. Para, do më thënë, do parashikoheshin të gjitha që do bëheshin bombardimet, që më pas do vinte pavarësia, se si do qeveriste Hashim Thaçi, do qeveriste do dilte dhe Albin Kurti, do qeveriste më pas do ndodhte Bajnska. Duket i qikë shu si... O, këto kanë logikën e vetë, rjedhën e vetë, sepse praktikisht... Jo, nuk është çështje Nostradamusit, është një analizë politike, sepse viti 2004 nuk ishte zbritur nga qielli. A ishte pregaditur nga segmente tëra të shërbimeve të ndryshme madje, të implikuara jashtëzakonisht shumë. Dhe për fat të keq, asnjëherë nuk është bërë një analizë shtërruar se pse ndodhi 2004-shi. Dhe pse ndodhi 2013-shi, marrveshja 2004-a për plasjet. Apo jo. Pikrisht, sepse kemi të bëjmë... Mbytjen e fëmijëve në Ibër, që ishte si Zana Filla. Po, mbytjen e fëmijëve në lumin e Ibrit dhe për opinionin, ke drejt. Por edhe për vrasjet e civilve atëherë, sepse qenë vrarë 19 qytetar, shumica atyre ishin qytetar të rinë qytetar, dhe që bërë një katrahur në Republikën e Kosovës, ku nuk e njëhte si thotë populli qenit zonë. Dhe u krijua si të thush predispozita për marrëveshje disfavorshme të vitit 2006 në Vjenë, që shndronte kishën ortodokse në pronësi të Serbisë faktikisht, pavarësisht se ajo është pasuri e shtetit Kosovës dhe e qytetarve të Republikës Kosovës, dhe cilësojt jeshtë vetëm si kishë ortodokse, pa cilësimin serbe të ngjashme, sepse përjashton këtë rast qytetarët shqiptarë të besimit ortodoks, e cilit tash gjithnje më shumë, po rezultojnë se ka më shumë se sa që janë deklaruar dheri tashti. Por kjo është qështë tem tjetër. Viti 2004 krijoj një loj predispozite të diplomacia evropiane për endimore përgjësisht se ka një loj arsyeshmërie pse duhet serbët të mblidhe në veriun e Kosovës nga qytetet tjera. Dhe ky është i gabimi më i madhë edhe i politikës shqiptare në Kosovë, sepse krijoj si të thush para kushtin për të arsytuar ndarjen e veriun.
E kuptoj. Mirë, kemi parë një demonstrim, në fakt ndodh her pas here i Vučić me ushtrin, vetëm 2 apo 3 ditë më parë, në Bajtanic, shpalosi të gjithë arsenalin e Serbisë, por kjo në fakt duket se është në të njëjtën kohë kur 300 ushtarë britanik zbarkojnë në Kosovë, e nga ana tjetër jemi në prag edhe të një vjetorit të ngjarjes së Banskës. Po, dhe deklaronte me mburje, me një lloj prepotence grindaveci, se është ushtria më ndër ushtrit më të fuqishme në Evropë. Tash është shumë e qartë se gjitha e arsenali i armatimit që është grumbulluar në Serbi, sigurisht se ideja ka qenë që të përdoret. Projekti i botës serbe nuk gjithashtu nuk është krejtësisht i rastësishëm, ai për realizimin e tij do të duhej një mbështetje fuqishme ushtarake dhe ai e demonstroi këtë forcë. Po do të kemi parasysh një fakt që vizita e drejtorit të CIA-s William Burns ka përmbysur shumë prej projekteve që pretendohej të fillonin të realizonin në këtë vjeshtë të vonë. Dhe sigurisht që tashmë Vučići me fjalimin e tij ka dëshmuar se ka ndryruar strategji dhe do të përdor elementin e vajtimit sikur viktim e gjithë kësaj e këtij procesi të shkërmoqjes së Jugosllavisë na qenë ka Serbia dhe serbët. Dhe do ta përdor këtë, madje edhe në fjalimin e sotëm në OKB, vetëm një ditë para një përvjetorit të banjës, duke mos e cilësua as njëherë me emrin real, si një akt agresioni ose akt terrorist, por duke vazhduar t'i cilësoj pjesëmarrësit në këtë akt si çlirimtar. Dhe çka është ç'është e vërteta, në Serbi ata janë trajtuar si çlirimtar. 3 ditë ka shpallur zi zyrtare Vučići në Serbi për 3, 4 apo 10 sa përflitet të vrarë në atë betejë. Ndërkaq, përpjekjet për të përfituar një lloj alibije, për të pasur një lloj alibije që vazhdoi tutje me idenë ndarjes së butë fillimisht të Republikës Kosovës, duke imponuar bashkësinë e komunave serbe si një lloj uverture, një lloj preludi të kësaj ndarje, do të jenë edhe më të ashpra në javët dhe muajt në vijim. Sa është propagandë dhe sa është reale ajo çfarë deklaron Vučić për ushtrinë serbe, sepse ne dim që ai është edhe mjeshtër i propagandës edhe... Ekspertët ushtarak flasin për një arsenal të fuqishëm ushtarak, që është të vërtetë. Sa, sepse kemi të bëjmë me një ndarje të buxhetit në rritje proporcionale në këto 10 vitet e fundit dhe parashikimet janë që vitin e ardhshëm do të ketë 1.5 miliard euro pikisht për buxhetin ushtarak. Pra, për disa vite, rreth 10 miliard euro janë investuar në armatimin në Serbi. Shto kësaj grantet që ka përfituar qoftë nga Kina, qoftë nga Rusia, sidomos nga Rusia. Armatimi i sofistikuar që është bler nga gjitha anët gati thujse, edhe nga Franca, edhe nga Gjermania, edhe nga Izraeli, edhe gjithandej. Ky është një arsenal real, nuk ka të bëj me propagandë. Propaganda ka të bëj me pregaditjen shpirtërore të brezit të ri sidomos, dhe Vučići ja ka arritur kësaj, është brezi ri në Serbi në 28 vjetë, që më shumë se 60% e tyre gjykojnë se ja vlen të futet Serbia në luftë për ta rikthyer Kosovën për shembull. Ata janë përgatitur moralisht përmes propagandës që projekti Bota Serbe është krejtësisht i ligjshëm. Dhe pjesërisht hap pas hapi ata vetëm kanë filluar ta realizojnë. E kuptoj. Mirë, ndërkohë që duket se Kosova është kthyer edhe në qendër të retorikës së Vučić, edhe në OKB dhe kudo, por ajo çfarë po ikën dal nga dal, fillimisht është Mali i Zi. Ne kemi parë qëndrime
të çuditshme atje deri tek ministri i mbrojtjes që nuk jep më informacion për president, kryeministër dhe kryetarin e parlamentit, kërkojnë ndryshimin e kushtetutës për ta kthyer në gjuhë zyrtare gjuhën serbe, kërkohet ngritja e një shtatoreje të ish-kreu të Kishës Ortodokse dhe tani pritet një vizitë e patriarkut të Kishës Ortodokse serbe në Mal të Zi. Pra, po lufton për Kosovën dhe po merr Malin e Zi, Vučić? Është për të habitur që është e vërteta se si ka ndodhur që diplomacia serbe, propaganda serbe, aparat, strukturat e sigurisë, gjitha shërbimeve, civile, ushtarake, kanë vepruar nën hundët e këforit, nën hundët e oficerve të NATO-s, në rastin konkret në Mal të Zi, nën hundët e shërbimeve të ndryshme, dhe brenda 2-3 viteve të fundit e kanë ndryshuar krejtësisht skenën politike në Malin e Zi. Tashmë, vizitat e patriarkit të Kishës serbe atje janë, si të thuash, një paralajmërim i qartë i ndryshimeve esenciale dhe gradualisht një lloj përgatitje shpirtërore qytetarëve të Malit të Zi për ta shndruar Malin e Zi një spart serbe si që cilësoj në Beograd. Gjasat reale janë që po, ata do të kenë sukses, sepse në censusin e fundit në Mal të Zi janë deklaruar mbi 50% e qytetarëve se gjuhën gjuhën e nënës e kanë gjuhën serbe. Por kjo nuk flet shumë për përkatësinë kulturore në rrafshin emocional dhe përkatësinë kombëtare, sepse një pjesë e madhe qytetarëve atje, pavarësisht se flasin serbishtën, e ndjehen si malazez. Këtu vijnë në shprehje pastaj edhe kontributet e veçanta të individve të veçantë, si ishte rasti me ish-kryeministrin që për fat keq është i përkatësisë shqiptare, kam fjalën për Driton Abazovicin, që i ka dhënë Kishës serbe për të arritur në këtë stat ku është sot, me ndryshimet ligjore që i aprovoi, si që dhjetë me një pompozitet jashtëzakonshëm. Dhe Mali Zi tashmë mund konsiderohet si një republikë vasale e Serbisë. Dhe po, keni drejt, Serbia strategikisht po punon që ta zëvendësoj humbjen e Kosovës, jo me Republikën Srpska si që pretendon të një pjesë propagandës në qoftë në Bosni, qoftë në Kosovë, po përmes sigurimit të daljes në det përmes Malit të Zi. Republika Srpska në Bosnjë ka të garantuar aty çdo gjë formon sipas shijes së Beogradit. Çështja formale është ndarja e Bosnjës. A ishte Milojko Spajić, Jakov Milatović, kryeministër president, dy liderat e ri të Malit të Zi, Kali Trojës që u përdor për këtë projekt, sepse që në fillim kishte diskutime që ata ishin produkt të arsimuar, të indoktrinuar ndoshta nga Kisha Ortodokse Serbe në Mal të Zi. Madje për ndonjërin prej tyre herëherë gjykoj se është krejtësisht pro-evropian, edhe strukturës politike të që në kryet cilës është i alen emrin si Lëvizja Evropiane e tjere, tjere. Është shumë e qartë, është punuar me strategjit veçantë që përmes Malit të Zi, Serbia paraprakisht madje ta fus një këmbë në bashkimin evropian. Sepse si që dhjetë në procesin integrim evropiane, kishte disa hapa për para Malit të Zi më herët. Është që është tjetër tashmë këto dy vitet e fundit, që do të akuzojnë pastaj këtë proces për futje në paket në bashkimin evropian, spaku të hapsirës që ata e cilësojnë si bota serbe. Natyrisht në këtë rast, do duhej të pranojnë humbjen përgjithmonë të Kosovës dhe kuptohet edhe të veriu të saj. Por po e zëvendësojnë me dalje në det një ëndër e jashtëzakonshme e gjithë liderve edhe ideologëve serbë që prej themelimit të Serbisë moderne.
E kuptaj. Edhe një pyetje kam për Maqedoninë e Veriut, edhe atje ujrat nuk duken as pak të qeta. Fillojnë diskutimet për gjuhën shqipe, përveç për plasjeve që mali i zi, nuk e dim nëse, falë, që Maqedonia e Veriut nëse është strategjia apo jo me Bullgarinë dhe me Greqinë, por duket se pikësynimi kryesor janë shqiptarët aty. Duke qenë se ka edhe një zëvendës kryeminister që vjen nga që është krau djathtë i Vučićit edhe në Maqedoninë e Veriut. Po. Për fat keq në Maqedoni tashmë kishim paralajmëruar se do të kishim telashe pas zgjedhjeve dhe ishte shumë e qartë se krahu pro-serb atje është forcuar dhe ajo VMRO-ja që historikisht njihej si pro-bullgare tashmë është krejtësisht pro-serbe. Serbia po punon në drejtim që të shndrimit të Maqedonisë në vasalet të saj, në tërsinë e saj, po thuaj se ngjashëm me malin e zi, por çështja ndryshon se në Maqedoni është e qartë një pjesë solide e korpusit të popullsisë atje janë etnikisht shqiptarë dhe politikisht të organizuar që atë që kanë fituar me marrëveshjen edhe atje të orit, nuk do të tolerojnë që ta humbasin. Pati provokime në këtë drejtim me ndryshimin e tabelës për shemb në Vlac në kufirin me Kosovën, me largimin tinzar gjatorëve të natës të tabelës dhe që u detyruan pastaj gjatë ditës ta sillin tabelën me mbishkrimin Shqip. Atje do të provokohet politika shqiptare deri në skajnë kur koalicioni vlanë si pas gjitha gjasave dhe detyrohet të alëshoj qeverin dhe Macedonia të futet në një krizë politike. Në këtë krizë politike, pastaj do të varet se si do të ecë tutje, do të rrëshqasin sërish në ujrat e vitit 2001, apo do të kemi një marrëveshje gentlemane për federalizimin e Macedonisë. Shumë zhvillime në këtë Ballkanin ton të vogël, dinamik. Faleminderit shumë, zotëra Mabaja, që ishte sot me ne dhe javë të mbarë.